e Partisë Demokratike të cilët po kërkonin aty shpjegime se pse ata ishin përjashtuar 7 ditë nga parlamenti dhe po ipnin argumenta se ky vendim ishte i paligjshëm, i pabazuar në rregullore dhe ishte në shkelje të drejtave të parlamentarëve të opozicës. Ata 1 e 2 morën çfarë kishin dhe ikën. Shkuan se ku nuk mund themi, por u zhduken. U zhduken. Pra, parlamenti me zhdukje, parlamenti me klandestin, me vendime të tilla krejtësisht pa ligjshme, sepse rregulloria përcakton qartë person, deputetit ndaj cilit merret masa, duhet të thirrë dhe të dëgjohet. Po, po, ju ishit më shumë deputet se... Nuk ka, ajo, më fal, jo, 1 minutë, lutem. Aty mund të shkojnë të gjithë deputetet. Në çdo, edhe një minutë. Në çdo komision, janë të lejuar të marrin pjesë. Jo në, domthonë, si ne ishim tulur si audiencë, kurse aty në tavolinën qendrore ishin deputetët të cilët këta Edi Rama kishte njoftuar për jashtimin e tyre, pra nuk kishte asnjë shkelje rregullore nga ana e deputetëve të opozicës. Përkundrazi, Edi Rama e din që ne nuk i ndajemi. E ka të qartë që ne nuk i ndajemi pa rikthimin e drejtave tona kushtetuese. Ai ka të merr nga kontrollet e opozicës. Unë u them ju se Edi Rama në mënyrë absolute nuk do mund të pengoj komisionin me Gonigal. Dua ta dini ju se është pyetur nga FBI 2 orë në aeroportin e New Yorkut, kurse këtu kërkon që shqiptarët të mos marrin vesh asgjë. Do i marrin vesh që të gjitha, do marrin vesh që të gjithë pa aktet e pasurimit ti si mumuth të paligjshëm, do marrin vesh të gjithë mekanizmat për dhunimin e votës dhe blerjen e saj. Ne qëndrojmë në këto dhe ne nuk të rriqemi. Sot ne ishte, ky ishte një moment i betejës sonë, por kjo betejë nuk ka të ndalur. Zotë Berisha, Nalbati është gjithashtu antari i sekretariatit për etikën në votimet dhe urdo? Në parlament. Nalbati, deputeti juaj, po, se... a mund të ashfrytëzon të rastin për të folur qëtësisht në sekretariatit? Sepse që ndodhi? Sepse ajo mori shkresat dhe iku, tha, e ka marrë vendimin, u tha. E kështë marrë pa qënë deputetet për të votimet? Absolutisht, shu tha vetë, është regjistruar. Unë tha, e ka marrë vendimin. Iku, i erdhen atëherë dhe antarët e tjerë të komisionit dhe shkuan se ku u ndryn. Në një zyrë vetëm u ndryn për të marrë, për të firmosur vendimin. Ja pra, ky është parlamenti shpell. Zoti Brisha, pavarësisht kërkesë protestës suaj në kuvendin e sotme, ata do ta marrin vendimin. Kur ju bëni një betejë dhe rezultati nuk është ajo çfarë ju kërkoni dhe pretendoni. Ata marrin vendimin, por të jetë sigurt se ne do arrijmë rezultatin. Do ta arrijmë vendimin. Urdhë, kategorikisht jo. Gjithçka do vendoset nga grupi, do mlidhemi, por ne vendimin nuk e njohim. Nuk e njohim vendimin. Ne njohim vendime të paligjshme, s'mund të njohim. Po ju e pat vet. Janë filmuar. A keni një skenar tjetër veç asaj që shfaqet dje në seancë plenare, zoti Berisha? Ka shumë skenare. Mund të na thoni? Jo. Sepse siç e shefti, kjo është një betejë që zhvillohet nga një grup deputetësh për herë të parë në historinë e demokracisë shqiptare në këtë formë. Miru pafshim.